Unë desh të shtoja, mesazhi im është që bashkëpunimi në të gjitha fushat që përfshin komunitetin tonë, kryesisht qarkun Fier, që është një qark shumë i madh, do të jetë bashkëpunimi do të jetë një gjë shumë e madhe dhe një gjë që nëpërmjet bashkëpunimit mund të harrien të gjitha gjërat. Unë desh të thoshja në lidhje me atë që unë mbuloj, qarku jon prezantohet në festivale asambli i qarkut Fier, duke përfshirë artist nga Myzeqeja dhe Mallakastra kryesisht. Po është një komunitet shumë i madh. Dhe desha të thosha që të gjithë e presin kur bëhet festivali, kënduan nga qarku Fier, sepse duhet të jetë sut origjinali dhe gjella me zjarr është me zjarr, ajo me gas është me gas. Shijen e ka gjella me zjarr. Kështu që kënga e Tabanit, Minulla, balada, elegjia, monofonia, polifonia Labe, polifonia Tosk që e ka zona e Myzeqes, ajo është e shpirtit popullit. Dhe këtu duhet kërkoni suport financiar me pak fjalë. Duhet me një fjalë qoftë prefektura, qoftë qarku, qoftë bashkit, megjithse bashkia Fier, me sa di unë, Zoti Zeqo i ka mbështetur artistët myzeqar, asambli Myzeqeja, edhe neve të Mallakastrës na kanë mbështetur deri diku, po na qarku nuk është lartësia dur. Dhe si vjetë kemi festivalin folklorik të Gjirokastrës, është një festival folklorik kombëtar, do përfaqësojmë qarkun, dhe polifonia është e mbrojtur, marrë në mbrojtje nga UNESCO si një vepër e trashëgimisë kulturore. Dhe neve, si pjesë e pandare e qarkut, do ta përfaqësojmë edhe jemi në kërkim të atyre këngë apo tekste apo melodira sa më të vjetra që ato të ngelen, domethënë të pa harrira në për bedenat e kalave. Mirë, atëherë zoti Rokaj, të falenderoj, le të shpresoj kjo bisedë sot me qeveria juaj të dëgjohet. Zoti Goroveci, fjala juaj në mbyllje të këtij emisioni. Nisur edhe nga fjala e Arapsodit, me që e ngritit në rang qarku, unë do t'ja bëj prezent titullarit tim që në bashkëpunim edhe me kryetarin e qarkut, i cili i ka mundësit për të sigurimin e fondeve në të tilla raste, të bëhet e mundur që të ketë një përfaqësim sa më dinjitoz në rang qarku të këtyre perlave, të cilat i fshet trevajon, që ato të pasqyrojnë të dalin në pa sa me dignitet. Në fakt kam përshtypjen se ai trekëndësi që ne thamë në fillim funksionoi sot. Mirë, atëherë ju falenderoj të gjithëve që e pranuat ftesën tonë. Faleminderit dhe shikuesit që na kanë ndjekur për këto minuta. Bashkë mirupafshim të njëjtën e ardhshme. Mirupafshim. Qyteti im, shtëpia ime, dialog midis nesh, qytetar, biznesmen, bashki. Vizioni ynë për ta parë Fierin nga kuota të larta qytetërimi. Fieri, qendër urbane me prosperitet ekonomik, hapësira turistike, vlera intelektuale. Radio Vlora 101.9 MHz. Radio Vlora, radio